A vůbec máš pas? Ty. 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 Eine Gott ja schon. Jo, bis bald. Bis Prego. A shkojmë? Prego. Oho. Përshëndetje, siç e pat sot ne kemi pas një takim me profesorin e Bashkimit Evropian, zotin Borrell. Vizita ti e parë në këtë kapacitet. Aty e shfrytëzuam në rastin që ti shkëmbej mendimet dhe prioritetet e dy anshme. Pak a shumë zotin Borrell i ka bënë një urdhër në konferencën për shtyp para takimit tonë prioritetet e tij. Ne shfrytëzuam rastin që ti përmendim me qëndrimet tona. E thamë që për neve tema më e rëndësishme aktualisht është që Bashkimi Evropian nga fjalët kalojnë vepra. Nuk mjafton më Kosovës përkushtimi për integrimin evropian edhe në mënyrë deklarative. Kosova ka nevojë që Bashkimi Evropian fjalën e zotuar ta mbajë dhe të kalojnë veprim konkret e veprimi kryesor i urgjent e që duhet ndodhë. E që duhet ndodhë tani e 6 muaj është liberalizimi i vizave. Ne jemi të frustruar dhe të zhgënjur me sjelljen e vendeve të Bashkimit Evropian në raport të Kosovës kur është çështja e liberalizimit të vizave. Duke ditë që Kosova jo vetëm që ka plotësuar kushtet, po ka pas kushte shtesë dhe rezultati sa ka marrë rekomandimin e Komisionit Evropian. Dhe ne presim që shumë shpejt dhe duam që tani të tika Bashkimit Evropian të shumë hapin konkret liberalizimit të vizave. Gjithë gjithë tjetër pasaj zbe mirëbesimin dhe mirëbesimin në krejta se që ka të përkushtimit deklarativ që bjen panda nga Bashkimi Evropian. Tim tjetër ishte edhe çështja e dialogut. Qëndrimi ynë, ju pak a shumë e dini, është që ne duam një dialog marrëveshje gjithëpërfshirëse që ka njohjen në zemër të asaj marrëveshje, që Kosova të jetë pjesë e pandar institucionëve ndërkombëtare e anëtare e OKB-s dhe mekanizmat tjetër ndërkombëtar. Dhe kështu një herë mirë të mbyllet tema Kosovë-Serbi dhe të kemi një gjithë qartë dhe gatishmërinë e Kosovës, që Kosova gjithmonë është e gatshme më ulë për një ujën e ndërësjet, dhe këtë do të ndihmonte pashtimin e këtij rajonit. Gjithashtu thash që të ashtyqyta iniciativa rajonale, me gjithë vullnetet e mira, janë të desinuar të dështojnë për faktin se në iniciativë rajonale është thirë të këtë sukses e ka të rëgur e kalurat me faktin që ullin dy vendet të cilat më hojnë njëra tjetën. Një vend ku e mëhën eksistensin e shtetit tjetër, për çfarë iniciativa rajonale për pasë, po shtentuar me pak në stabilitet dhe gjitha këto. Pra ndaj, kjo e këthe në dhehert në pishantë dhe sësa është rëndësishme dialogu, përmbyllja e dialogu të Kosovë-Serbi dhe një marveshe gjithë përshirës. Dhe qështë e te që në ngritë është mirëbesimi. Nuk mundet me artë një marveshe gjithë përshirës se pa kriju një klimë të sinqertë, të dëshirës dhe vullnetit për ta bërat marveshe, dhe resa krejo shtetit më hënë gjenocidin krime që ka bërë në Kosovë. Dhe ne duham që të këtu Bashkimi Evropian të këtë qëndrim qartë ndaj mohësve të krimeve dhe gjenocidit që zhvilluan në Kosovë. Duham qëndrim qartë, jo thjesht një deklarat, duham qëndrim qartë të Bashkimit Evropian ndaj zyrtarëve shtetërorë, presidentit, ministrit jashtëm, gjithë operatorëve shtetërorë të cilët zyrtarisht nga institucionet mohojnë krimet e kryera nga ushtria dhe policia serbe. Natyrisht, ne edhe herë e ritheksuam atë se sa është e qëndrueshme për neve, sa është e rëndësishme për neve Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne duam një koordinim të ngushtë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian për një marrëveshje të tillë, edhe për dialogun. Sepse besojmë që vetëm rrugë për marrëdhënie me pas një marrëveshje edhe një dialog të suksesshëm është koordinimi i ngushtë, roli ky që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në koordinim i Bashkimit Evropian me Shtetet e Bashkuara të Amerikës para çfarëdo marrëveshje që mund të arrijë. Po performimin e qeverisë, ashtu jenë këta? Dëse keni pyt,
E keni pyetur opozitën? Kena pyetur se sa ai ka thënë rrugën. Jo, mendoj që ai tha qendrim të qartë dhe besoj unë presi kështu. Diplomatët duhet të ruajnë detyrat e tyre që kanë kushtet kompetencat e tyre, mandatet e tyre. Çështja e qeverisë, siç e tha edhe zoti Borrell, nuk është çështje nuk mund të intervenojnë ose nuk mund të ndërhyjnë në këtë temë, është një gjë normale zakonshme negociatat. Dhe kështu që unë presë që kështu të kenë këso qëndrime. Qështja e negociatave dhe ndërtimit të qeveri është ekskluzivisht, është qështja ju në mbranshme dhe varet nga kapacitetet tona negociuse, kur dhe si i formoj organu. A të tavë thoni qeverin kurti? Mirë pafshim. A jem gati, po? Atëherë, faleminderit shumë përfaqësues të medjave, sot së bashku me Liza Haradinaj, ishim në takimin me përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian. Në takim i bëm publike qëndrimet tona, si alans për armin e Kosovës. Në atë parë, do të të treguam zotimin tonë që të përmbushim gjitha obligimet që dalin nga marveshja për stabilizim asosim. Në të njëjtën kohë, do të të kërkuam përkushtimin e institucioneve të Bashkimit Evropian, që sa ma shpejt që është e mundshëm të vendoset në agendën e këshillit çështja e liberalizimit vizave të Kosovës. Kjo është një padresi e madhe që i bëjë qytetarëve të Kosovës, në veçanti duke e ditur se ne kemi përmbush të gjitha kushtet që kërkohen dhe cilat faktu konfirmuan edhe nga ai. Në të njëjtën kohë, sa i përket temës dialogut, do të thotë si alians, edhe një herë ne e përshëndesim angazhimin e kancelares Merkel, presidentit Macron, dhe në veçanti angazhimin e fundit të përfaqësuesit të presidentit Trump, zotit Richard Grenell, në këtë temë. Njëkohësisht kërkuam që angazhimi i Berlinit zyrtar në dialog të jetë shumë aktiv. Në të njëjtën kohë, tham se sa i përket dialogut është tepër e rëndësishme që të kemi një qëndrim tepër të saktë këtë temë, njëja reciproke, është e vetmja zgjidhje, kemi humbë shumë kohë, mbi 20 vite, dhe po ashtu kërkuam që peshqja e antarëve të Bashkimit Evropian, shteteve antarëve të Bashkimit Evropian, që nuk e ka njoftur Kosovën, këtë ta bëjnë, duke përfshi nga Spanja, Slovakia, Qipro, Greqia dhe Rumania. Në të hiti kom që ishin të gjithë krarët e partive politike, post për dëkësile për publikisht nuk kanë qenë. Pse nuk është të Haradinaj? Kryeministri Haradinaj është në një agendë tjetër, pra dhe unë jëmë përfaqësuesi i alans për armin e Kosovës në këtë, ai ka pas një agjend tjetër, të cilën nuk ka mundur ta ndryshoj. Po unë përfaqësoj alans për armin e Kosovës, jam sekretari përgjithshëm. Po. Gjithashtu këto tema është mirë me i pyet edhe në zyrën e Unionit Evropian, mirë po ajo çka mund të them është se zoti Borrell ka pas një agjend të caktuar me kryeministin Haradinaj me funksionin e kryeministrit këtë rast në Obilic, mirë po prapë nuk ka mund të shkoj për shkak se ka pas një angazhim një agjend tjetër. Pra, në këtë kuptim po mos të njëhtë e kë pozicion i kryeministit Haradinaj, nuk të të aftën të si kryeministr të jetë në Obilic bashku me të në një përurim të një projektit të Bashkimit Evropian.
Albine! C'è fuori, fuori, fuori. Thank you.
Я на улице, я маленькая.
Я
Thank you.